Gja ditës së sotme në port kanë mbërritur me kapacitetet e plota 4 tragjeta nga portet e Anconës dhe të Barit, të cilët kanë sjellë afro 6000 pasagjerë dhe rreth 2500 automjete. Me ardhjen e tragjetave të tjera të mbrëmjes, pasi tashmë ato punojnë në dobjokors, ky numër pritet që të shkojë afërsisht në rreth 7800 pasagjerë, si rreth 2800 automjete. Në agjensitë e udhëtarëve, sezoni tanishëm quhet java parafundit e fluksit të pasagjerëve që kthehen atdhe. Sipas burimeve nga pikat e kalimit kufitar në portin e Durrësit, fluksi i lëvizjeve ka nisur të rritet me fillimin e muajit gusht. Ndërsa përgjatë muajit korrik në portin e Durrësit kanë hyrë 85.065 shtetës në total, nga të cilët 39.754 shqiptar dhe 45.311 të huaj. Po në këtë muaj, duke u referuar statistikave, në port kanë zbritur dhe 23.229 automjete në total. Në lidhje me lëvizjet me destinacion portit italiane, gjatë muajit korrik 2018 kanë udhëtuar 32.439 pasagjerë gjithsej, nga të cilët 17.322 shqiptar dhe 15.117 të huaj. Autoriteti portuar në bashkëpunim me policinë kufitare dhe degën e doganës, sipas njoftimeve të dhëna për mediat, kanë marrë masa për shtimin e sporteleve në mënyrë që të përballohet me sukses fluksi i lëvizjeve në port.